Përshëndetje të dashur nxënës. Jeni sot me mua mësimdhënësen Vlora Kozhani Tolaj. Fusha kurrikulare: Gjuhët dhe Komunikimi. Lënda mësimore: Gjuhë shqipe dhe Letërsi. Njësia që kemi sot për ta zhvilluar është një nga pjesët e pandryshueshme të ligjëratës, parafjala, pasthirrma dhe pjesëza, që në faqet e juaja është 66. Ta ndjekim. Ne i dimë dhe kemi mësuar shumë herë e kemi përsëritur që pjesët e pandryshueshme të ligjëratës janë pjesëza, pasthirrma, parafjala, ndajfolja dhe lidhëza. Bashkarisht do të flasim për disa nga pjesët e pandryshueshme të ligjëratës. E keni të paraqitur para ekraneve tuaja, po ashtu dhe në tekstet e juaja. Edhe njëherë, parafjala, pjesëza, pasthirrma, faqe 66. Marrim një vështrim të shkurtër për secilin veç e veç. Parafjala në. Parafjalet u paravihen emrave dhe për emrave. U takojnë rasave dhe i përcaktojnë. Kalojmë të pjesëza si pjesë pandryshueshme të ligjëratës. Gati, po. Pjesëza tregon ngjyrime. Kemi pjesëza mohuese, pohuese e lloje të tjera. Pasthirrma, po ashtu pjesë pandryshueshme e ligjëratës, mirëdita. Pasthirrmat janë fjalë që shprehin ndjenja. Ai, o bobo, ore. Vazhdojmë e morëm një pasqyrim të shkurtër për secilin veç e veç. Fjalet e ndryshme të një gjuhë ndahen në pjesë të ligjëratës. Grupimi në për pjesë të ligjëratës bëhet në bazë të ngjashmërisë së funksioneve që kanë. Pra, funksioni që fjala kryen në një fjali e përcakton përkatësinë e saj në një pjesë të ligjëratës. Për shembull, fjala buzë në burimin e saj është emër. Shembull, buzët ishin ngrirë nga teftotit. Kush? Buzët në funksion të kryefjalës. Atëherë në këtë rast, me të kaltër e kemi emër, por fjala e njëjtë. Në disa rastet e tjera është edhe parafjalë. Shohim shembullin aty poshtë? Rinte mendueshëm buzë lumit. Tash, buzë këtu nuk e kanë funksionin e emrit, por të parafjalës. Edhe njëherë, rinte mendueshëm buzë lumit. Në rastin e parë, buzët ishin ngrirë nga teftotit, është në funksion të emrit buzët, kurse në rastin e dytë rinte mendueshëm buzlumit është në funksion të parafjalës si pjesë e pandryshueshme e ligjëratës. Shohim dhe njëherë. Rinte mendueshëm buzlumit. Në këtë rast fjala buz nuk është emër, por është parafjalë, pasi tregon mënyrën e kryerjes së veprimit të foljes së ri. Duhet të keni kujdes dhe ju në përdorime të tilla. Po ashtu rasti tjetër, buzët ishin ngrirë nga teftotit. Në këtë rast, fjala buz është emër, pasi emërton një objekt a një send. E keni pothuajse të njëjtin shembull dhe në tekstet e juaja. Vazhdojmë edhe një herë me parafjalën. Pra, parafjala është pjesë e pandryshueshme e ligjëratës. Parafjalët qëndrojnë përpara emrave, përemrave, numëroreve dhe ndajfoljeve dhe shprehin marrëdhënie varësie ndërmjet fjalëve. Parafjalët janë pra fjalë shërbyese, lidhëse. Vështrojmë tekstin e dhënë dhe me fokus të veçantë në fjalët e kuqe. Bukuria që vret është një fragment i shkëputur nga autori Migjeni. Hëna duket e zbet lart në kupën e qiellit. Drita e saj kërën mbi malet e veshura me borë e përbri kasollët e ngrira të fshatit. Çdo gjë është e veshur në të bardhë dhe të vret syt kjo bukuri e bardhë e ndritshme. Në një kasollë që kërcet nën peshën rënd të borës, duken dy ngjyra kuqezi. I kuq është zjarri i vatrës në mes të kasollës dhe i zi terri për qark ti. Në përskutat e zeza dhe të erta të kasollës dëgjohet blegrima e ndonjë deleje ose këmbora e lopës. Avulli që del nga goja e kafshëve ngrihet në ajër
dhe bie i ngrirë si brym biqimet e tyre. Heshtje. Gjdo gjë është ngrirë, një dorë shtrihet, kap një urë, nga smonë zjarin dhe shtrim prushin. Flaka ndriqon e rësiren dhe shkëndijat kërcejnë deri në tra e në përfytyrat rreth vatrës. Njerëzve u dridhe trupi e në përkurezu shkon të ftohtit, që vjen nga skutat andej nga rësira. Brr, uf, andej mbrapa shpinë të përpinë rësira bashk me të ftohtit. Edhe njëherë është fragment i shkëputur nga bukuria që vret, një tekst që të ngërthen në vete kur ta lexoni. E çka na interesonive këtu? Fjalët me ngjyrë të kuqe. Mendoni pak, çfarë funksioni, çfarë janë këto fjalë? Në kupën e qiellit, mbi malet, me borë, në një kasollë, nën peshën, në mes të kasollës, për çark ti, në për skutat, nga goja, mbi qimet, deri në tra, fytyrat rreth vatrës, nga errësira, mbrapa shpine, bashk me të ftohtit. Pra, këto fjalë qenë kanë funksion të para fjalëve, në, mbi, me, nën e tjerë. Veshtroni tekstin në mënyrë të pavarur dhe i hetoni edhe vetë. Para fjalët janë fjalët e pandryshueshme, siç thamë dhe më lartë, që qëndrojnë për para emrave, për emrave, numëroreve dhe ndajfoljeve, duke vendosur marrëdhënie vartësie ndërmjet fjalëve. A mund të themi punoj lopat? Jo, prandaj themi se kanë marrëdhënie vartësie. Po, si duhet të themi? Punoj me lopat. Me është para fjalë. E njoha nga zëri. A mund të themi e njoha zëri? Jo, e njoha nga zëri. Shihni se çfarë ndësie na paskan para fjalët. Shembulli tjetër. Urrështuam për tre. Për para fjalë e keni të dalluar me ngjyrë të kuqe. Ka ardhur një ftesë për ty. Për para fjalë, Beni është i dashur me të gjithë. Me para fjalë. Shembulli tjetër, e njohin për mirë, po ashtu për është para fjalë me ngjyrë të kuqe. Hidhjani një shikim, punoj me lopat, e njohan nga zëri, urrështuam për tre, ka ardhur një ftesë për ty, Beni është i dashur me të gjithë, e njohin për mirë. Atëherë e vëreni se çfarë ndësie paskan para fjalët. Edhe kur do që bëni analizë të tekstit, morfologjike ose sintaksore, ju duhet i dalloni para fjalët dhe ta dini se në që funksion janë. Vazhdojmë. Para fjalët si pas strukturës morfologjike janë të thjeshta, të përngjitura dhe si shprehje. Kemi marrë për shembuj disa para fjalë të thjeshta, i përcjell një atje. Të thjeshta, me, në, nga, afër, brenda, larg, para. Kalojmë të para fjalët e përngjitura, e përcjell një rendin e dytë. Të përngjitura, nëpër, përmbi, përveç, sipas. Janë të përngjitura, po e dini arsyen se. Dhe si shprehje, ball për ball, rreth e qark, në kundërshtim me, në lidhje me, e tjerë. Pra, për nga struktura morfologjike para fjalëve, thamë se mund të jenë të thjeshta, të përngjitura dhe si shprehje. Para fjalët sipas lidhjeve sintaksore klasifikohen edhe në para fjalë të rasës emrore, gjinore, dhanore dhe kallëzore. Nuk kemi sjell shembuj të holluar këtu sepse këtë njësi edhe në përklasat e tjera do ta trajtoni edhe më hollësisht. Vazhdojmë me pjesëzën, edhe për pjesëzën thamë se është pjesë e pandryshueshme e ligjëratës. Apo? I keni parajush ato të shigjeta kuqe, disa nga pjesëzat, të cilat mund të jenë
nuk, më, do të, mos, mbase. Pra, fjalet me ngjyrë të kaltër janë pjesëza. Ti shohim pastaj se si funksionojnë gjëvendëzënë për fjali këto pjesëza. Pjesëza është fjale pandryshueshme që shprej nuanca kuptimore ose ngjyrime emocionale plotësuese të një fjale, të një grupi emror, foljor, të një tokë fjalshi apo të një fjalie të tërë. Edhe një herë përsërisim. Pjesëza është fjale pandryshueshme që shprej nuanca kuptimore ose emocionale plotësuese të një fjale, të një grupi emror, foljor, apo të një fjalie të tërë. Ndish një shembullin e dhënë. Vjen një ditë kur njeriu t'i duket se i ka larë hesapet me botën, i është mbyllur cikli dhe nuk ka më kuptim të ri për typ të kaluarën. Fjala më të kuqe është pjesës, pjesës nuk. Edhe njëherë, vjen një ditë kur njeriu t'i duket se i ka larë hesapet me botën, i është mbyllur cikli dhe nuk ka më kuptim të ri për typ të kaluarën. A ta provojmë ta lexojmë të njëjtën fjali pa pjesëza nuk? E provojmë. Vjen një ditë kur njeriu t'i duket se i ka larë hesapet me botën, i është mbyllur cikli dhe ka me kuptim të ri për typ të kaluarën. Hës, sa shumë po ka rëndësi pjesëmarrja e pjesëzës, po na i qartëson fare kuptimin që duhet ta përmbaj fjalia ose çfarë duhet të themi. Kemi ndarjen e pjesëzave. Palaçën që keni përballë jush, është duke rrotulluar topat. E që në këtë rast janë pjesëza dhe llojet kryesore të pjesëzave. Kemi pjesëza kuptimore të topi kuq, pjesëza modale dhe pjesëza emocionale. I përmendim edhe një herë, ndarjet e pjesëzave. I kemi tri ndarje kryesore. Pjesëza kuptimore, në bazë të kuptimit që kanë, pjesëza modale duhet pa tjetër të bashkun me një fjalë tjetër, dhe pjesëza emocionale që shprehin emocion. Besoj që ndoqet me kujdes. Hajde t'i shohim ndarjet e së cilës veç e veç. Të pjesëzat kuptimore mund të jenë pjesëzat dëftuese, përcaktuese, përforcuese, përafruese. Kur dëftojmë, përcaktojmë, përforcojmë ose përafrojmë kuptimin e një diçkaje në fjali, pjesëza modale. Mund të jenë këto pjesëza pohuese, mohuese, pyetëse, dyshuese dhe zbutëse. Dhe të grupi i tretë dhe i fundit i pjesëzave janë ato emocionalet. Që, se, seq, leqë, jaqë, pra. Indoqet me kujdes besoj, hedhja një dhe një shikim në mënyrë të pavarur, pjesave kuptimore, pjesëzave modale dhe pjesëzave emocionale. Kujdes, në gjuhën shqipe shumë nga pjesëzat përdoren edhe si përemra, edhe si ndaj folje, edhe si parafjalë, edhe si lidhëza, edhe si pasirma. Dhe dikush nga ju mund të më pyes, e si mund t'i dallojmë arsimtare? Ju mund t'i dalloni për nga funksioni që po bartin dhe varsisht në qëfar konteksti po përdoren, apo përdoret në funksion të përemrit, të ndaj foljes, të parafjales, të lidhës, apo të pasthirmës, dallohen fare thjesht. Mjetet që përdoren për të formuar format gramatikore të foljeve dhe të mbiemrave janë pjesëza gramatikore. Keni vëmendjen këtu. Për shembull, pjesëza u formon formën pësore. U lodha. Si do të tregonim që u lodha pa pjesëzën u? A shihni çfarë rëndësie ka? U lodha. Po ashtu, pjesëza të formon mënyrën lidhore. Të punojmë, të ecim, të shkojmë. Pjesëza duke formon përcjelloren. Duke punuar, duke kënduar, duke lexuar.
Pjesëza pa formon formën e pashtjelluar mohore, pa punuar, pa kënduar, pa ecur. Pjesëza më formon shkallën krahasore të mbiemrave dhe të ndajfoljeve, më i miri, më mirë. E vëreni rëndësinë e pjesëzave? Besoj që po. Kalojmë të njërën nga pjesët po ashtu të rëndësishme të ligjëratës, e që dhe kjo është e pandryshueshme, pasthirrmat. Çka janë pasthirrmat? Me siguri do të më jepni shumë mendime. Pasthirrmat janë tingujt ose fjalët e pandryshueshme që shërbejnë për të treguar ndjenjat e folësit ose përdoren për të tërhequr vëmendjen e dëgjuesve. O, sa mirë që erdhët! Ishim bërë mirak për ju! Çfarë mendoni? Ku është pasthirrma në këtë fjali? Pasthirrma është vendosur në fillim të fjalis o. O, sa mirë që erdhët! Ishim bërë mirak për ju! Pasthirrmat janë karakteristike për gjuhën e folur dhe kuptimi i tyre shpesh qartësohet nga intonacioni. Do me thënë, është karakteristik për gjuhën e folur dhe kuptimi pasthirrmave shpesh qartësohet nga intonacioni që ne përdorim. Kur tregojmë habi, frikë, mirënjohje, ngushëllim, mallkim, dëshirë e tjerë, po përveç intonacionit, ka shumë rëndësi edhe gestikulacioni ose mimika e fytyrës që shpesh e përcjell pasthirrmat. Pasthirrmat grupohen në pasthirrma emocionale që shprehin ndjenja dhe në pasthirrma urdhërore që shprehin dëshirën ose vullnetin e folësit. Besoj që marrët shumë informacione për pasthirrmat dhe i keni shumë të qarta. Ja, disa nga pasthirrmat janë shfaqë para jush. Mirë mëngjesi, mirë u pafshim, është karakteristike shenja e pikësimit, pikë çuditja, duhet çdo herë ta vendosim. Atëherë, këto fjalë na çenkan pasthirrma. Pasthirrma tjera emocionale. U bubu, çfarë pas ka ndodhur? O bobo, o. Pasthirrma tjera, aha. Ba, ahu, e të tjerë. Jam vetëm disa nga pasthirrmat e që kemi shumë në gjuhën shqipe. Mirë mëngjesi, mirë u pafshim, u bubu, o bobo, o, aha, ba, ahu. Ju mund të gjeni dhe të përdoni dhe pasthirrmat të tjera. Pasthirrmat emocionale shprehin ndjenja të gëzuara, mund të shprehin frikë, tmerr, habi, mosbesim, pakënaqësi, përshëndetje, mirënjohje, urime, mallkime. Ju mund të shkruani po ashtu tekste të ndryshme, duke i përdorur pasthirrma të ndryshme, po ashtu para fjalë, pjesëza që veç i përmendëm dhe i mësuam më shumë. Atëherë pasthirrmat emocionale po shprehin ndjenja të gëzuara, frikë, tmerr, habi, mosbesim, pakënaqësi, përshëndetje, mirënjohje, urime, mallkime e tjerë. Të dashur nxënës, ne folëm për disa nga pjesët e pandryshueshme të ligjëratës, që ishin parafjala, pjesëza dhe pasthirrma. Në orët në vijim, ne do të ushtrojmë më shumë dhe do të shohim se ç'përdorim kanë në tekste të ndryshme dhe ju në mënyrë të pavarur do t'i shkruani dhe do t'i përdorni drejt ato. Shihemi orën e ardhme.